nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi ditën e sotme tek zhvillimet e fundit, ku Shtetet e Bashkuara kanë përzgjedhur dizajnin pra futuristë të sistemit mbrojtjes antiraket Cupola e Artë që do të mbrojë Amerikën nga sulme. Duke njoftuar dhe lajmin, presidenti Donald Trump ka deklaruar se sistemi do të jetë pra operacional brenda mandatit të tij. Do ndjekim insertin dhe do rikthehemi. Shtetet e Bashkuara kanë përzgjedhur dizajnin futurist të sistemit mbrojtjes antiraket Cupola e Artë, që do të mbrojë Amerikën nga sulmet. Duke njoftuar lajmin, presidenti Donald Trump ka deklaruar se sistemi do të jetë operacional brenda mandatit të tij. Duke folur nga dhoma ovale, Trump ka thënë se sistemi do të konsiderojë teknologjinë e gjeneratës së ardhshme në gjendje të veprojë në det, tokë dhe ajër, duke përfshirë sensor me bazë në hapësirë dhe interceptues. Sistemi do të jetë në gjendje të interceptojë edhe raketa të qelluara nga ana tjetër e botës ose nga hapësira, ka shkruar Trump. Vetëm pak ditë pas se u kthye në shtëpinë e bardhë më 20 janar, presidenti bë republik synimin e tij për ndërtimin e sistemit, që do të kundërveprojë ndaj kërcënimeve ajrore të brezit të ardhshëm, përfshirë nga raketat balistike dhe ato Cruise. Një shumë paraprake për 25 miliard dollarësh është parashikuar për projektin në buxhetin e ri, edhe pse qeveria ka vlerësuar se kostoja mund të shkojë deri në 20 herë më shumë për mirëmbajtjen në dekada. Autoritetet amerikane paralajmërojnë se sistemet ekzistuese nuk janë në të njëjtin nivel me armatimet e sofistikuara të rivalëve të Shteteve të Bashkuara. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe tjera kam të ftuar Ruel Domi. Ruel, të përshëndes. Kristina, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që je me mua. Sot Ruel, sa i përket asaj që dëgjuam së bashku, sa efektive mund të jetë pra sistemi Cupola e Artë në përballjen me kërcënimet balistike moderne nga shtetet pra si Rusia, Kina apo edhe Korea e Veriut? Mendoj që është një sistem goxha efektiv. Ajo që unë po mendoj është, ose përse kanë dyshime, të paktën është përse Shtetet e Bashkuara duhet një sistem i tillë, duke ditur që nuk kanë rrezik real balistik nga Rusia dhe Kina, nuk mendoj që Rusia dhe Kina do sulmonin në të drejtë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mendoj më shumë që është një ambicie vetjake e presidentit Trump, duke ditur që një shtet tjetër si Izraeli ka një sistem të ngjashëm i quajtur Iron Dome, pra Cupola e hekurt. Në kontekstin izraelit, Cupola e hekurt ose Iron Dome është goxha e nevojshme, duke ditur që Izraeli përballet me një sër grupesh terroriste në zonë që i ka shumë afër territorit vet, duke përfshirë Hamasin, Hezbollahun dhe Houthis. Këto janë grupe të cilat për vite me radhë kanë lëshuar raketa ndaj Izraelit dhe si mënyrë për të mbrojtur civilët në shtetin e tyre, Izraeli ndërtoi këtë sistem shumë të sofistikuar të antiraketor që u quajt Iron Dome, pra Cupola e hekurt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkon të bëjë diçka më të madhe, i quajtur Golden Dome ose Cupola e Artë. Dhe ky sistem, i cili do kushtoj 25 miliard dollar, presupozohet ta mbrojë Amerikën nga çdo lloj rreziku balistik i avancuar, që mund të vijë nga fuqi bërthamore të tjera si Rusia apo Kina. E qartë. Ruel, përveç kësaj që thatë ju, a mund përreshet pra ky investim gjigant një garë të re armatimi, po e them pra në hapësirën mes fuqive të mëdha botërore? Mendoj që po. Mendoj që mund të sjellë një garë të re armatimi, sepse fuqitë mëdha dhe këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusinë, Kinën, por dhe fuqi pak më të vogla ndoshta si Korea e Veriut, Irani e tjerë, janë gjithnjë të interesuara të fuqizojnë pozicionin e tyre ushtarak, sidomos në një botë multipolare. Unë kam thënë dhe në emisione të tjera këtu te ju që nga një botë unipolare dominuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne po shkojmë tek një realiteti multipolar, ku rajonet të ndryshme janë të influencuara nga fuqi të ndryshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ngelen fuqia më e madhe, por Rusia, Kina dhe fuqitë të tjera janë në rritje. Dhe në këtë situatë amerikanët kërkojnë të mbrohen edhe më mirë nëse ka përplasje midis fuqive të mëdha. Dhe në përgjigje të ndërtimit të kësaj strukture, edhe Kina, që është kandidati më i afërt me Amerikën për hegemoninë globale, do kërkojnë të ndërtojnë ndoshta një sistem të ngjashëm, nëse nuk e ka ndërtuar akoma. Kështu që bie dakord me vlerësimin tënd që mund të krijojë një situatë ku fuqitë mëdha apo armatosen të jetë në kohë. Qartë, por Ruel, a është justifikueshme edhe kostoja pra potenciale për një sistem që ende nuk ka provuar dhe funksionalitetin e tij të plot? Shiko, 25 miliard dollar nuk janë asgjë për një superfuqi si Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë një buxhet prej
ndoshta 10-12 trilion dollarësh dhe kanë një GDP pra një prodhim brendshëm bruto për 27 trilion dollarësh, 25 miliard dollar nuk është asgjë. Dhe kjo në fakt për kaq pak paras dhe në raport me prodhimin brendshëm bruto dhe buxhetin amerikan mund të jetë një strukturë shumë efektive. Tani nuk jam ekspert i armatosjes balistike, por që mendoj që ka një sens nga administrata në raport me pse po ndërtohet kjo strukturë dhe duket që është me pak kosto. Qartë. Ajo që është më rëndësishme të dimë është se çfarë ndikimi real mund të ketë ky projekt pra në politikën e jashtme amerikane, por edhe në raport me aleatët e NATO-s. Politika e Presidentit Trump është një vijimësi e doktrinës Peace through Strength, pra paqen nëpërmjet fuqisë. Kjo në fakt është një doktrinë që daton nga administrata Reagan dhe Presidenti Trump si thua ka rivitalizuar, ku ai nuk kërkon vetëm ruajtjen e rendit liberal apo mbajtjen e marrëdhënieve të mira me shtetet e tjera, por mbi të gjitha kërkon fuqizimin ushtarak të Amerikës në rast se ka kriza të mëdha të cilat mund ta cënojnë fuqinë amerikane, por dhe sigurinë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe normalisht në aspektin gjeopolitik, ti the që kjo mund të triggerojë si thua një garë armatimesh, por nga ana tjetër mund të bëjë edhe të kundërtën, mund të deterojë apo mund të parandalojë veprimtari agresive të kundërshtarëve të Amerikës, Rusia, Kina, më thënë tash, duke ditur që mesazhi që ata marrin është që amerikanët po armatosen, po fuqizohen dhe çdo kërcënim ndaj interesave të amerikane mund të kundërpërgjigjet nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës nëpërmjet armatimit cutting edge, pra teknologjikisht avancuar, të fundit dhe të mirë financuar. Kështu që mendoj që do të ketë një impakt pozitiv për politikën amerikane, sepse do ta pozicionojë Amerikën shumë të fuqishme në aspektin e perceptimit. Kuptoj që politika e jashtme gjë e fundit që dua të them është perceptim, pra është çlojë mendje, si e percepton Putini Amerikën, si e percepton Xi Jinpingu Amerikën. Dhe në mënyrë që të deterojnë, që të preventojnë sulme ndaj Amerikës, duhet që Amerika të perceptohet e fuqishme. Ndërkaq Urel, përveç kësaj, si e ke parë telefonatën që ka ndodhur mes presidentit amerikan Donald Trump dhe presidentit rus Vladimir Putin? Me sa kam lexuar unë, ka qenë telefonat e ndryshme nga të tjera, në sensin që presidenti Trump është përpjekur gjithmonë të mbajë një linjë të butë me Putinin dhe të afrojë Putinin për të gjetur një ujdi midis ukrainasve dhe rusëve. Putin ka qenë i vështirë muajt e fundit në negociata dhe kjo ka bërë që presidenti Trump ta humbas durimin dhe të urdhërojë në një farë mënyrë ose të keqë ton deklarativ që Putin duhet të menjëherë të mbyll luftën në Ukrainë, sepse ka shumë ukrainasë që po vriten, ka shumë rusë që po vriten. Ai po bën në fakt një gjë të ngjashme me Netanyahu, me kryeministin izraelit, sepse situata në Gaza është e ngjashme në aspektin e jetëgjatësisë së luftës, të konfliktit dhe impaktit që po ka në realitetin gjeopolitik atje, por që mendoj që ka qenë telefonat me tone të ashpra, me çka kam lexuar, me çka kam kuptuar. E qartë. Mirë, Noel, për të kaluar në pjesën e dytë. Ndjekim tjetër insert dhe rikthehemi. Në një postim zyrtar në platformën X, zyra kryeministit bëri të ditur se Netanyahu kishte zhvilluar biseda me ambasadorin izraelit në SBA, Yitzhak Leiter, dhe me prokurorin e përgjithshme amerikane Pam Bondi, duke kërkuar që ngjarja të trajtohet me seriozitet maksimal. Po dëshmojmë çmimin e tmerrshëm të antisemitizmit dhe të nxitjes së egër kundër shtetit të Izraelit.